situata e tensionuar në veri të Kosovës e ka penguar edhe punën e zyrës kombëtare të auditimet. Rjedhimisht, ZKA nuk ka arritur të zhvilloj auditim në 4 komunat të banuara me shumicë serbe. Ju njoftoj që për 4 komunat veriore, komunën e Mitrovicës e Veriut, Leposaveç, Zubin Potok dhe Zveçan, ne edhe pse kemi inisuar auditimin, për shkak të rrethanave të krijuara, nuk kemi mundur të zhvillojmë auditimin. Dhe krahasuar me një vit më parë, Spanca shprehet të kënaqur me uljen e numrit të humbjeve të ndërmarrjeve publike. Nga analiza e bërë për 12 ndërmarrje publike, mbi rezultatin financiar, përkatësisht fitimin dhe humbjen, vërejt se nga 12 ndërmarrje publike të analizuara, 5 prej tyre kanë operuar me humbje në vlerë prej mbi 10 milion euro, ndërsa 7 prej tyre kanë realizuar një fitim prej mbi 110 milion euro. Me gjithat, Spanca tha se ende ka punë për regullimin thelbësor të menaxhimit financiar. Rezultatet tona kanë dhirë në pa se edhe më tutje egzistojnë pa regullësit thelpsore në menagjimin financiar dhe kontrolin. Pa regullësit janë të përhapur apo thuaj se nëse cilin cikl dhe fush të shpenzimeve. Unë për i përmendi vetëm disa prej atyne që janë pyqe. Në fushën e prokurimit publik, në auditimet e viti 2022, janë identifikuar gjithsej 198 gjetje, që përfshin për kryesisht investimet kapitale dhe mallra dhe shërbimet, dhe janë evidente kryesisht tek ministrit dhe komunat. Si pas auditorës e përgjithshme, prej 97 auditimeve, 51 ju takojnë institucioneve qëndrore, 34 institucioneve lokale e 12 ndërmarrjeve publike, përfshirë edhe Radio Televizionin e Kosovës.